Kërkues të nderuar Mirëmbrëma, rikthehemi pas vitit të ri që sapo e kemi kaluar. Shpresoj që e keni kaluar mirë dhe uroj shëndet për vitin 2019 për të gjithë juve. Sonte kemi një mysafir ish politikan kosovar në ish Jugosllavi, me të cilin do të flasim për shumë tema, qoftë ato në kohën e ish Jugosllavisë, por edhe këto aktuale. Prezentojnë para jush zotri Ekrem Arifin. Mirë se erdhe, zotri. Mirë se erdhe, ju përgëzoj për këtë vetë që pojim, vërtet që kemi hy, dhe do shërë sukseses mira dhe të rriturat mira të vitë. Falenderit shumë. Pa unë burko, për gjithë shikus të televizionit plus, kemi generata të reja që kanë ardhë dhe nuk e njohin zotri Arifin, nëse më nëshë një biografi të shkurt me përshkru vetën është pak vështirë, po nëse ke... Nuk o shumë shtirë, por arsysë se biografia ime gjindët kudo. Në e është gjithë kudo në mjetët në formimit, të sot mund më gjithë kudo letë. Unë fillemesh me politiku në fillu të mirën në vitin, në rini, në smijën në nëporë, ku këmë kontribu në aktivitetet e ndryshme, edhe sekretari një smirës, edhe në veptarit kulturë artistike, jam njëni prej themeluzve të shëshnis Janoz Ramadani, smirë, e cila sot ka suksese mjaftë nëve. Pasaj, antori kryesis rinjës vitinjës, i takoj gjeneratës viteve 70-ta, gjeneratës cila sa do kudo ka pas një liri më ndryshe se ata tjerë që kanë qenë para nesh. Kam kry fakultetin filozofik gjuhë dhe letërsi Shqipe në vitin 1976. Ndërkohë kam qenë njëni prej udhëzve të shërtinës kulturë artistike Rami Sadiku, studentëve në Prishtinë. Kam udhëzur grupin dramatik, grupin e recitatorëve dhe grupin e letrarëve të ri. Kam qenë një kohë edhe bashkëpunëtori botës re, Prishtinë, ju morë dhe me shkrimë. Pastaj, për shkak të kushteve të krijuara në vitin 1974, më dashtë më kthy prej atit dhe me punu në qendrën shkollore atë kohë Bore Ramizës, si shute, tashko vendi Lezës. Në shkollë këmë punu 5 vjetë si profesor i gjuhës letërsisë shqipe. Pjetër Shamet thonë, do thotë, ondrat e mija sot janë në shkollën, në qendrë shkollore, do me thonë, puna me nëzënsë. Nuk shofër shfarë të ondra në politikë. Në vitin 1979, më zedhë sekretari Barsis Veçerisin të tërejtës për shëndetësi. Aty ku më punu 4 vjetë. Të dhe të nishim ka zonë në Barsien Veçerisin të tërejtës për shëndetësi. Pastaj këmë kalu antari këshilë të ekzekutiv të komunës vitinjës për arsim, shkenc, kultur fizike, si shumë të atërë. Në vitin 1982, jam zërë kërëtore komitetit komunarës lidhës komunezve të sokuar në vitin, me mandat një vjeqare, është përsërit mandatëve njërë të këmë pas 2 vjetë, dhe në vitin 1984 dhe në vitin 1985 kam qenë kërëtore kuvendit komunës vitinjës. Pastaj, përshkak të nevojave kadrovike të nivel krajnor, këmë fillu me pozitën në sekretarit ekzekutiv për informim, atë pozitë këmë mojtë një vjetë, në vitin 1986 më zedhë antari kryesisë Komitetit Krajnor Lizë Komunitëve të Kosovës, ku më shru dhe tyra në rëndësi në lamin arsimit, shkencës, kulturës, informimit, nivel krajnor. Kam qenë antari Komisionit Federativ Komitetit Cendro Atlijës Komunës e Oslavis për informim dhe propagandë. Kështë që kam një shëtitje jashtëzakonisht intenzive edhe interesante në këto rëgjone. Në vitin 1989, për shkak mos pajtimeve të minja dhe një pjesë modhe të kuadrave të Komitetit Krajnë Nërtisë Komunitës Kosovës,
rreth kushtetuese, ndryshimeve kushtetuese, rreth tubimeve serbe, rreth tentativave të Komitetit Qendror të Serbisë dhe të një pjesë të Komitetit Qendror të Jugosllavisë, sidomos mendimin me Komitetin Qendror të Maqedonisë dhe Komunizmit të Maqedonisë, pjesërisht edhe Moli Zi, tentativa këto që ishin qëllim keseve shkatrimtare për Kosovën, atëre Burgos në menim mars vitit 1989, vërtet mos apor ishë izolimi. 4 muje 12 ditë ose izolon të fundit që ka qenë gati e mund me Ibrahim Osmanin, një drejtori komitetit, drejtori informativ i Komitetit Krajnor, dhe pastaj 7 muje, 12 ditë i kumbojt Gjelan Burg, një muje ka vëzatë gjykimi jemi. E cilat ishin kriteret për të qenë antar i Lidhjes Komuniste asaj kohë, se thatë keni qenë vishëllion kryesi? Po drejtë me të kalzun asë lutë e shumë bo, asë kërkes këmë bo për atë asë. Do të jeshtë ka qenë... Osë bo një listë e studentëve prej 22 vetëve, 20 vetëve që atë dykun, profesor Femija Gona e ka uzoj që atërë, kërës ishtë imi pranu për me përmisu strukturë nacionale të të lidhës komunizën në fakultetin filozofik, sepse ishin ma shumë sërbë lidhën komunizën si shqiptarë. Atër ishtë kuha Ramës Kadri Rufit, një, them, një antikosovar. Ma i përzeqën të mdukët pak se si ma suksesit e afsive të ka pas përzeqën. Po, pak po. Jo dhe aktiviteteve ma të paraprakët. Me thonë, këmë qenë mas pari në rinjë, në kryesi të rinjës vitinjës. Në fjatë, më thonë, suksesit të ujë. Këtë, sigurisht që po. Edhe su, unë këmë qenë bërësit e universitetit. Sa ishen të ndërësu shqiptar për kyqën në Lidhën Komuniste? Në që ka pas mjatë? Dëgjo, unë e këmë hi me dëshirë. Do të thotë, nuk e këmë ditën që mujë me mëri në politikë atë natë sa këmë rinë atë kohë. Po, pa qenë antarë Lidhës Komuniste, s'ke mujë të shkojsh Por nuk e qenë i detyrueshëm me të qenë profesore mos me qenë antar i Lidhjes Komuniste. Absolutisht. Ajo s'o kërku. Ka qenë, për na kemi pas profesor që s'kanë qenë antar i Lidhjes Komuniste asë njerë. Kemi pas mjek që s'kanë qenë antar i Lidhjes Komuniste. Po së të mas politikë... Milenianin e kemi pas që marke pjesë gjitha mledhet edhe antar i Lidhjes Komuniste s'kanë asë njerë edhe kure pa ta pytu në... Në atërë, ju e dini që kemi pas një antarësi. Antarësia u pagu i këtë tona personale. Kure lypa regjistrin e mjekve në vitin, Peshvaj nuk ka pagu asë njerë antarësien. Pëthiri drejtorin, mirë kë njerë, është antar i Lidhjes Komuniste? Tha, po, pëse s'ka pagu antarësi? Tha, s'po do me pagu. Tha, shaj që s'pagu në antarësi, s'mu me qenë antar i Lidhjes Komuniste. Shaj kërëtore komitetet, ato, tha. Tha, shkë, edhe po vjen tonë pëhet, Se unë është jam antar i Lidhjes Komuniste. A ke pagu antarësinë ajo? Jo, a do me pagu? Jo, po s'më nëse antar i Lidhjes Komuniste. A kanë posë avantazhe ata që kanë qenë pjesë avantazhe më ngritë në karrierë? Si të mos politikë, si të mos politikë avancimi. Bëndë kryesore, do të thotë, për drejtor... Ose politikë, karrierë politike? Për drejtor të kësoj... Institucionave ndryshme. Pa që në antar i Lidhjes Komuniste, ke posë problemë, si ataj. Këtë ajo, pikrisht ajo, ishte ajo se Lidhja e Komunizme në Kosovë prej 32% dhe sa ishë shqiptar, në vitet e 70-ta, kaloj dikun ofër 85% me 15%. Prandaj, Komiteti Krajnor Lidhjes Komunizme në Kosovës ka punu në këtë strukturë. Më nuk ka posë problemë sa i përket qorshtës edhe strukturës nacionale. Ajo qëllës, që shtëmë, Ajë që e s'filojën në punësim, edhe në organet komunale, edhe në organet krajnore, edhe në gjitha organet. Po dhe një organi besushëm ka qenë i shtetit, lëkë më ndaj. Një organi, jashtë zakonisht i besushëm, një partije besushëm, asë kohë. Po, sigurisht po, ajo ka qenë partije me kushtetutu, ka qenë partije kushtetutu. Këto që i përmene punësimi, avancimi drejtave i pozitave shqiptarve, diktatori ose Kasapi Balkanit, Milošević-i i përmenë në tubimin në fushë Kosovë. Kosot, shqiptarët e kanë marë praktikisht Kosovën edhe janë të ju diskriminu sërbë. Kosot, ka pasë dhënimet, femrat sërbe, vandalizm, vareza, dhe me thamë gjona që se s'kanë qenë vërteta, i ka përdorë për ta suprimu pasaj autonomin. Dhe të tëtë, mas aprovimit programit aksionartizis komunizet Kosovës, rrëth gjoreve
të në Kosovë, edhe në basë hartimit edhe aprovimit platformës të Komitetit Qendror të Komunës Jugoslavisë për njëzoret kontravolucionore të ashtë Kosovë për klasme, se prej atëre ka mërë atë kontonacion, ne veç o përmen, po atëre mërë kontonacion të amon të aprovu, edhe pse ka pas shumë reagim në drejtin a jënë të njëzore vërtet kontravolucionore në demonstratat që do në dokun, mirë për e ka mërë që atë edhe që unë për të them pikrish ka qenë 26 pse është mërë që a qëndrim, se po ti që termi kontravolucion ne kemi pas shumë më pak pasoja se kemi pas me këtë tërë. Nuk ka dilemë aty. Aty thuhet njerëz dikush e ka përmend i pari, dikush i dyti. I pari e ka përmend Lazar Mojsovi në Komitetin Qendror të Lidhjes Komunistëve të Jugosllavisë. Do të thonë kryesia e Komitetit Qendror të Lidhjes Komunistëve të Jugosllavisë e ka përkrahur Lazar Kolishevski, pastaj e kanë përkrahur Sloven, duke argumentuar ikonografinë në demonstrata vitit 1981 pikërisht 26 martin. Asnjë pjesë tjetër demonstratë që kemi pasur në presë kanë përmendur fare. Nëse më lejon fatos. Pastaj ti e bënë një pyetje drejt. Serbia e kishte një avantazh. Fillun në orë kuadra ndim supit ton, sigurimit ton, edhe shtetënor, edhe publik, edhe asociacioneve tjera në mbrojtje territoriale. Nga Jugoslavia, nga federata ne, vinin Sloven, vinin Kroat, vinin Malazez, vinin Macedon, po ma shumë Kroat e Sloven. Në më thonë se ndaj Kroatve në Slovenve, Kosova gjithmonë ka pos një, ja, një, si, pa, një tjetër siqim, një tjetër vërëtim politik. Edhe me ndonim që Kroatia e Slovenia në shumë ma liberal në kuptimin e vlerësimeve, ceneve të cilat nuk ishin edhe përvlerësim. Ta është ta morim nëzore cilat i përmenet ti, thyrët e vërrezave, dhunimet, tentin dhunimet, veprimet e turshme, që them, vërtetën ato ka një sporin viti. Edhe pikrisht kohën kur ku morë dhunë në vitin 1982. Mars, unë ku morë shkurt vitin 1982, mars i ka qenë glotë nëzore tila. Ato ka njësë ti në skenohën, sëpse... Qe sëpse, po të ka të dhejtë. Ashtë mirë me spjegu ashtu që duhet, dhe të shumicën e rasteve, unë për të përmene vetëm dy raste cilë ata moshës time dhe ta se kohë dëshmitar i din, rastin e tërpezës, kinë se dhunimit një plake, edhe rastin një plake 7-8 vjeqare, edhe rastin e dhunimit një vajze moshës 7 vjeqare zhitinjës. Unë atë botë edhe për rastin e porë dhe dytin. Reagova shumë shpejt, thirra organet e sigurisë, krejt komplet, ata ketë komplet i kanë bo informatën, edhe nuk shihe i askun, nuk shihe i askun, edhe nuk ish asë një dëshmi se ato nxore kanë dohë, a ishë nxore të mefme. Masa se kua filloj shtypi me, si do më ilustrovana politika, danosi, i Zagrebit, po a pa ndryshe ke. Ekspert dezinformimit, Sardian. Po, unë e dorë sa me tërgu diçka tjetër. Do me thonë, pikrisht në atë kohë filloj edhe një herë programi Qubri Lovicit realizohet Kosovë. Duke i damë kohës shqiptarë, si primitiv, si të paof për bashkëtes, si njerëz arrogan e tjera, ata fillojnë me aktivizuar plan. Planin e dhunimeve ishë planit tynë. Unë nuk po thëmë që nuk ka ndohë dhunim, viti s'ka ndohë asë një dhunim. Asë një dhunim s'ka ndohë absolut. Ka mujtë për posë veprime të turpënë, për shembul njëni e shonë, ose i thotë një femë në sërbe të shku me bicikl dikun ka Grëmova. Ajo, ajo është i kurgjohi që si shtë, pra, pak e vogër. Ama to të ashtë një praktikisht... Po, ta i kanë egzazeru, po. Praktikisht programi që për lëvisit fillojmë aktivizu. Po falë forcave tona këtu, këtu mas pare, sigurijës, edhe rrështë të gjithinjës u zbulu, edhe u zbulu edhe rrështë të tërpezës. Do të dy rrështë u zbulun, edhe ma asë një rrështë nuk kemi pas të në tim dhunimi. Fillon të tyre të varezave. Varezat së mirë,
U Burgosin njerë 6 mujë ka nëtë, mu më ka dorët me interferu në gjykatën supremën të Kosovës, me bisedu me ndjerin Reza Fazlin, kryetorin në gjykatën supremën, së në dikësa që ata djemë, nuk i kanë bërë të punë. Po unë e kisha informatën e sotë, që atë gjohë e kishë bërë sekretori i lijes luftorëve, Voja Vasovici me djallin e ti, edhe Bane Jokici, sekretor i këshilë të ekzekutit të vitinjës nga Gërmova. Ato veç ishin në shkullë atë vore, jo dam të u, në që edhe i kanë mund minëres ma letë. Fati një bashkëndasimi që ka punu në Shkupë në atë kohë qohët herët, me shku në punë dhe ishe të dollë për varezave. Kur këthet për Shkupit në gjënë, unë po mojmë ledhen së mirë. Hadet, pse këta djemë për përshkojnë në burgë, që në është arsyja. Por nuk mund me shkullë një sto basë ma betonit, një thmi, ata këti kam pasë 9-15 vjetë, ose me gjujtë që sëshin pi 20 metra me gure dhe me shkullë. Në më thonë, në rast ishte këllatant i mëntumë. Edhe 25 vore në ty në vitin, një 10 vozna, e ato një zbulu për një ditë. Folë, ato zbulime ka bo një qytetar i vitin sërbë, ka qenë deputeti kuvendit Kosovës, në kuvendit komunal, ka lajmru shpetër organet tona, edhe ato i ka bo dy varë, që thonë aty në që ndrejshin këto përmëndorët, këtu në Kabash, sërbë, njën e ka qenë Bora, njën e ka qenë i Farminka, dhe dytë në Burgos Minet. Edhe ma në vitinja së sanë nuk ka ndodhë. Në Kosovë ka ndodhë vazhdimisht. Në Klinë, në kumë qenë aktivist Klinë. Më thonë janë bunë nga ona e sërbëve, përmi janë veshë shqiptarëve që... 90% janë bunë nga ona e sërbëve. Kemi pas rastin në Klinë, që ka shkru shtypi Beogradit një gotin mët, qysh shqiptarët i nxerrin nga vorët fëmijët. Ndërsa të sërbë, fëmijët e posalindun, që nuk janë bekum kish, varrosen në përorë. Ata i kanë nxerrë qenë. Përgjithsi nuk më nëmojtë shqiptarë për varresen për kësësene. Edhe ajo që ka më mëranësi, për shambull. Lendimi marjan këti dhe gilonet është taj Martinovici. Qosici, vetë Qosici, njeni prej ajquci bobaj sërbë, e ka mojnë në gjendë shosotën e shumëtorët Beogradit diso ku. Në qatë komisionin që thashu në juve i kam qenë amtorë për propagandë, une e këmë dhonë të aman vlerësimin për arsyë se na e kemi posë prej prori ti ku ka punuaj, a i ka qenë general, a i ka punu në korpusin e Gilonit, a qëshuvët ajo, objekti ushtarak Gjilan, aty ka punu, edhe aje e ka zbulur asin, në rgonit të tonë. Aje, a mërën e mimem, shtypi Beogradit, ka shkru se këtë punë e ka bua e Krem Arifi, indimum nga Sinan Hasani, për shpërngullin e sërbëve, për me kryu një atmosferë për shpërngullin e sërbëve. Të sene kanë qenë këtë senet mundume. Përmendet Sinan Hasani dhe të shanal pak edhe të njëngjari ka qenë mjaftaransisht me asa kohë që më gëjtuat dhe thëtë kur fillon demonstratat kunder Fadil Hoxhës. Cile ka qenë pozita juaj në politika asa kohë? Une këmë qenë, pëtatë këtë qëtë fatlëm nëshë këmë qenë antare komisionit për përgjësine ose përgjësine Fadil Hoxhës. Na kemi qenë nivel Jugoslavë, këmë për muaj komision, për Kosovës kam qenë unë. Une, ajo është një teme veçanë, të me thonë. Komisioni ka punu dikun mëtë, një vjetë gati. Ato ishin konkluzionet e mledhës nënë. Ishin konkluzioni 18, i mledhës nënë të Komitetë Qendrorit, pasu si por, ishte dëvërtetohen krejt to që ka përshkruhen për Fadil Hoxhën, në qofë se jënë vërteta ose jo. Qofë se jënë vërteta, pasojnë mosat ideopolitikë. A u vërtetu që ishte vërtet, sepse... Po, qofë se jënë vërtet. Në këmë pas rast në intervjisën e ti me dëgjuna për mes Radio Prishtinës aso ko, kur Fadil Hoxha kinë se ka thonë që femrat sërbë le të vinë këtu në Kosovë, edhe le të mësonë... Po, së konë veqaja, ka po shumë sana. Po, këto, njërën edhe individual i Fadil Hoxhës, qo se nuk vërtëtojmë të sene. Asë një për këtë në sene së vërtëtojmë.
Kjo që po pyeti drejt për drejt, që ka thonë Landovic, me një manifestim të veprove rezervë, se shqiptarët të jenë frustrum edhe kanë nevoj për femra, jo, s'ka thonë, po, ata kanë thonë për femra fërbe, kanë thonë për bordele, kjo ka një farmahie që ka bëhaj pa që lëngshme në mesin e shokve të vetë, ku ka qëllu edhe një generali servis. A i ka thonë, po kjo pëndohë gjithë ku një Gostavi. Dosta nuk do t'ishte kecë që që qëmi rrëz bordeleve që ka me bo. Do me thonë, ka qena e një batut. Një batut ma shumë batut. Po që kështë shumë batut, po që shëndru në problem politik. Në, pjo të regojt i shka atash, ma si njim këti. Do me thonë, 6 mujë ditë, une vetë këmë punu në Brezovic, këmë punu, këmë pas komplet dokumentacionin prej kur ka linë Fadili e deri në atë kohë. Fadili ka meritat jashtëzakonshme për zhvillimin e Kosovës. Ai në asnjë mënyrë nuk mund të krahasu me asnjë shqiptar të asaj kohe. Çka ndodhi në Serbi, më thënë se kanë qenë më afër ngjarjes, çfarë ndodhi asaj kohe në Fadili? Çfarë ka ndodhi? Ndodhi kur votoi komisioni, mbas këtë asaj, mbas bisedave me antarët kryesisë, për shembull Petar Sambolliç i Serbisë. Unë do të më thonë vërtetën apo? Sigurisht. Ai ka mbrojtur Fadil Hoxhën, edhe na ka njëru neve në atë njërë, sidomos Pančevskin, njënë i prekrutore të komisionit Macedon shumë antë shqiptar, që të dishtë me tonë, veçit nga ka shohë, do me tonë. Sergej Kargeri, i Slovenis, a i ka thonë, ju nuk përgjikoni Fadilin, për përgjikoni kone e Titës. Nuk ka dosh me një për atë punë. I Monit Zi qashtu, i Bosës qashtu, do të thotë, asë një, i Çakret Macedonis, Lazar Kolishevi sa qenë, me Fadilin të kryesi, e kam brojt Fadilin. Se e di ka që hapja e këti proces dhe Fadilin mund ndodhë edhe hapja proces dhe Lazar Kolishevi. Kemi votu 6-2. 2 krahinat edhe 6 republikat. Moli Zis ka votu fare. Serbia dhe Macedonia në konë për dënimin e Fadil Hoxhës, këtë nga kjo pjesë i mi konë për brojtjen e të gëzit Fadil Hoxhës. Edhe në orat 12 notës i më kënë në shpe. Nesët me nxezi më quë, Azemi kështë shku për sekretarë e komitetë këshu Mitrovic, ka pas pun, unë për shoqë që të shka, për flasin një zë, njëni për të në për më thotë, zëtë një e kremë, shokë e kremë, a mund me të pisedu me ty, një aktivisti jo një vjetër, po, shako, ta ka demonstrata para shpisë Fadil Hoxhës, gratën që u atje. Thash, po, jo, shka keni bo? Pi kajtë po vjenë ti? Thamë, po vjenë pi kodrë së rrimëna, pi vranjeqë. Thash, po, shka po mëne? Pas, pas, më në shku e dhe atë me këshyrë, shka po mëne të ke punë? Jo, thamë, së bënë marat, këta. 10.000 shqiptarë në hazër. Që ose sulmohet Fadil Hoxha, thash, ta dini që gjakë u komë bënë të ikhto. Edhe thash, kur shkojnë në zyre, e shoa, tjerë sekretarisht a thot poshtjen organet e punëve të mëranshme, Ramon Morina, Selim Brosha, Mehmet Lumi, është Baram Selimi, kryetar i socialistëve, Baram Selimi, kryetar i shtetit, i Kosovës, Remzi Kolgeci, antar i kryesis, po tjerë në dësy. Ku shko më në, thasha, një farë Ljuba Popovici, antar i kryesis, thasha, po më bre, thasha, ko, përshka një mledhë. Thasha, po më t'ju dhja atje, thasha, po ka dalë me burë, thasha, ma kemi propozu Komitetë Qendrore, ai kom do të shku për mes Komitetë Qendrore ky raport i jone. Komitetë Qendrore më ka ditë të mbas. Tha, po, s'ka keni bon, thash, s'keni bo kur gjon, na kemi propozu me mbrojtje integritetin e fatilozë për këtyre sulmeve, fashiste, nacionaliste, shoveniste, Beogradit, Gradzatska Desnicës, edhe janë mërohon krejt, s'ka kemi bisedu. A, ta pra ko ka që kjo, këta pas kanë morë vesh para neve, që po mbrojtë Fadil Hoxha. Më thonë, dikush, pjati komisioni, e ka aktivizu fush Kosovën për cilën pak ma porë bisedun, edhe ato qonë gratë. Edhe gratë qonë me parolën ma të dhemshme, dhe me thonë. Mismo majke, nismo kurve. Ne jemi nona, nuk kemi kurva. Dhe të të aludojnë qatë thonën, cilën... Marim për masën të Kosovën, pas të. Po, pra. Po, asoj...
Ati procesi kanë paraprirë disa libra shkruar nga njerëz më antishqiptar të mundshëm të Kosovës edhe antifadilist në krye me Spasoj Gjakovic. Ne kemi bon libër mbi libër për atë libër në Spasoj Gjakovic. Unë atëherë kum kërku, ka qenë në shtëpë, këtë do më nga shruhe gazeta Rilindja, kum kërku aktualizimin e vlerësimit lidhës të procesit Prizrenit. Qysh në ato vite, në kohën e Rankovicit, Fadili ka qenë i denoncuar edhe komplet udhësia krajnore. Tu fillu prej Fadilit të Tegjet dhe Tomza si nacionalist, irredentist, njërë shqitur Shqipninjës e tjere tjere. Dhe të synimet e Serbisë kanë qenë shumë herët për shkatërimin e Fadilit, për shkatë se Fadili ka qenë njëni prej kontributës dhe matë mëjë pozitës autonome socialiste. Shumë afërti i Titos, i besu bashkë i Titos. Dhe të ishte pa mudrë mbrejtja tja se ko. Po, në zonë, unë e shkova, unë nesër në atërën edhe me urgjensë me shku, se umoj kem ledhe komitetë kranorë, shim ledhe, do të thotë, Miloševiqi filloj me shtru pytje tjetërë. Do të thotë, dhe kërësia Jugoslavijës, që ishtë gati me Miloševiqin, Kroatë dhe Slovenë nuk dashen me him këtë punë shumë, do nësa ata ma shumë të nga kam pro Slovenë, si do mos. Në pytje është Jugoslavija, qka po insistoni ka shumë për një pensionerë? Edhe ku shkohë në herën e dytë, ata kështë pas votu krejtë, do të thotë për preshtim, se ata që kanë votu në herë për me mbrojtë, edhe më përton, une nuk votoj. Do të thotë, edhe sot asoj dite, unë është stenogrami, ku më thonë nuk votoj, po edhe më kanë mistu shtipe shovore asoj ku, dhe të krejme në mëse mësë, të krejme ka thonë edhe vlesimin e vetë, ka punu shumë këtë drejtim, nga kanë dimu shumë një dhe tjerëve në këtë drejtim, edhe ne kemi pru një vendim, tash nuk kemi të pru vendim për denimin e Fadil Hoxhës, për përjashtim partijës, ajo është përjashtu për partijës, Komitetë Cendrorë ka përjashtu për partijës, po kemi pru një vendim për me mbrojt Jugoslavijin, për arsye se është i rritur në qatë mos popële sërbë, ajo e dine, që ato me thonë kur dolin gratë edhe thonë qështu, po du me thonë edhe dishka tjetër, jo e dine që mëta e Sërbijës, ata po në masë mire Qosiqi, unë po jo veç për prafarës dhej. Qosiqi thotë sërtë rajnë për shtetin, a thotë qështu. Qosiqi thotë sërtë rajnë me këtonë zëvë zëjtën. Edhe i besojnë rajnë. Edhe rajnë, edhe shumë ma shumë rajnë për me këtonë të tjertë. Masa ne i besojnë rajnës. Kjo është ajo. Shkojmë në blok marketingu dhe këthejmë i pas pak. Lagje sofistikuar dhe luksoze që reflekton bashkimin magjik të frymëzimit dhe arkitekturës në 430 shtëpi. Infrastruktur e kompletuar, ekolagje me hapsira të gjelbruara, qendra tregtare dhe terene sportive me standarde evropiane. Ky kompleks është një krye vepre projektuar me përkushtimin më të lartë duke përzgjedhur çdo detaj me kujdes. Përjeto kënaqësinë një jete luksoze. Panorama Residence. Mbretëresh e qytetërimit. U rikthejmë pas një bloku të marketingu, vazhdojmë me pyetjen e radhës dhe t'i kthejmë aktualitetin në Kosovë, zoti Arifi. Kohën e fundit, prezidenti Hashim Thaçi ka lansuar një ide të korrigjimit kufijeve që nënkupton shkëmbim territorial mes Kosovës dhe Serbisë, për ta arritur si pas ti një pajtim shekullor me Serbinë, si e vlerësoni dhe si e shihni ju këtë marrëveshje? Në zërë kjo ka fillu dikun ka viti 2018, dikun ka gushti vitit 2018, për atë porë nuk kam dëgju këte në vërtet e kum lexuar në Ekspres, Qëndrimet e Batanazisëve të Shpungë. Dhe titulli i ati i komendit Batanazisë është Mitrovicën e verët Lenës, ka duhet zonë. Vërtetaj, njërën e vete ka arsvetu aty
ndonëse nuk e di e këni lezu, lënë e vete ka rëtëpletu që bashkë nuk mund shme si të poshtë atë punë. Po, kur ka fillu kryetari Kosovës me folë, nërë për ndryshim kufeve, pasaj për korrigjim kufeve, pasaj për shkëmbim territoreve, atëre unë këmë qenë shumë i shqetësuar. Në shtator, vitit 2018, këmë qenë pushim në Shenzhen. Dasha me shku diçka, me dhënë një kontributimin. Edhe në mes thirash, këmë thonë, ajo është botu në portale, në Facebook. Që tash Facebook është bo një mjetë komunikimi mjaft interesant. Cka do që të bëjt zotë një kryetar? Spore, Kosova do të mu pranu në kufit ekzistus, vërtetu në për komisionit banditerit, që ka qenë komision dragomtar, vërtetu me pavarësia e Kosovës është vërtetu për gjykatës ndërkombëtare të Hagës, edhe në kërkesën e Serbisë, jo në kërkesën tonë, për në kërkesën e Serbisë, dhe ajo pavarësi ka qenë shumë e lehtëshme. Na kanë pranuar mbi 110 shtete, Serbia duhet të obligohet prej Brukselit, dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta pranoj Kosovën në kufit ekzistues. Pastaj, ti mund bisedosh për korrigjim kufive, eventualisht edhe për shkëmbime territore të ndryshme, për arsye se ai jep një informat në viteve 1953-57, kur Kosova ka qenë dorë prej Preshevës, mos më thonë se ka qenë dorë prej Preshevës, Luginës Preshevës, po është ndru me Leposavicin, në propozimin e Serbisë. Atëre është ndru në parimet e marxizm-leninizmit. Shqiptar, Serbia ka pak, shqiptar t'ja opë pak me dëmonë, pak ma e përzime, Serb ka pak Kosovë, t'i shtojmë pak numrin e Serbëve, a vërtet ka qenë një, si mbas informatës që këmone, ka qenë një kërkes e Petar Sambolici dhe atë ko që zonat zgjedhore cilit o konë qaja pjesë. Interes personaliti. Pa interes personaliti në. Edhe ka orë dhejtë e ndryshim vitit 1957. E tash, në qofë se eventualisht, do të mas kësoj, hyën demarkacionën e kufinit, atëherë mosh me bëhë kësi ndryshime. Nuk është problema e shumë në mëtë. Po jo pa pranu Kosova në Kombet e Bashkume. Hapja e mas pari, ne kemi fillu, ju e dini kemi fillu do biseda delegacionën një Kosovës, ndimin e Bruxellin me Serbi, ka fillu do biseda teknike. Rrima, rrug, të uje... Pastaj u bon politike. Pastaj u bon politike. Pastaj u hap kushtetuta edhe qëndrimet atisore. Jo e dinë atë. Asociacione në... A e dinë atë mund, po. Edhe komisioni, një komision që ka qenë që ka para prinja atisore, që o qëjtë grupi kontaktus, atëre pavarësia e Kosovës, në rrasë se bëhet pavarësia e Kosovës, Kosova nuk ka drejtë mi u bashkan zhjit asë në shteti, por nuk o drejt me dhonë asë në shteti e teritorë. Ka qenë sërtu. O hapa ajo pjesë, do me thonë, tash o hapeve vendimi gjykatës gjënëdës që një ndërsenet matronat. Qaj, për neve është, më them, është qitop. A di shka? Ajo vepër kuranore për neve. Edhe ajo nuk, me to nuk o lojë. Ti e ki një vendim, edhe i vendim është i paprekshëm. Mund me bisedu, për çdo gjë tjetër, pra vendim së mund me bisedu. Tash kanë shku së të orë shumë më thellë, në më nëmë një pishin edhe vetë, dhe thotë përshin e sfarë situatë e kemi tash Shqipni rrëth së në punëve, edhe më po vjenë që di, saherë na kemi probleme me Serbi, saherë kemi probleme me Serbi, në Shqipni ndodhen në zore pa justifikushme, pa arsyshme, nuk kemi kur qëndrim përbashkët. Cilë është qëndrimi përbashkët? Nuk e kemi. Asi duke të Roma këtë punë ka opë nishë në bisedat që ka posë me Vučićin,
A këtëja ja dokumenton edhe njëna prej sërbëve që mirët aktivist me të zdukunit edhe... Mendoj se Rama është në këtë loj, dhe më thonë, kryeministri Shqiptarë. Aje ka në fillu i pori. Aje ka fillu i pori, pas taj ka fullu e Shqiptarë. Kemi edhe dy vendime të rëndësishme të qeverisë të Zotit Haradinaj. Është formimi i ushtrisë një andër e vjetër e gjithë neve, edhe një toks ndaj sërbisë, 100%. A është këthy digniteti i qytetarëve, i shtetit? Unë më dhe që Haradinaj në këtë situatë shumë dërlikume, shumë tronë, e shumë deprimuse, Haradinaj shqiptarëve të Kosovës jaf ka këthy pak dignitetin. Jaf ka këthy në shpresë se ekziston një lider që mund me thonë Serbisë jo, se ku finjo që kë. Kjo është e para. E dyta i tregon Evropës edhe në Mogherinkës se me Kosovë nuk mund me lujtë bashkështu që po dënë ti. Pra si ju se aty ka institucion në Kosova, ka kredibilitet edhe ka mundësi me mbroj teritorin e vetë, e për me mbroj teritorin e vetë, Kosovës i vinë një ushtri. Haradinaj për Amerikës në ardhë me lojmin matë mirë për formimin e ushtrisë Kosovës, e cila veç o konë e formume, në një farë mënyre. Veç o transformumë, shme dhe në ardhë një thoj, diska tjetër, ajo e po të reagimin Amerikës me nërë me ndima, e reagimin e shtetëve tjera, Amerikës dhe mos Gjermanisë, e tjera. Do thotë, unë e tash plenë rahat drejt me tregu. Sepse në Kosovë kemi një ushtri, e cila spoku, e kemi një polici, mos harroni 10.000, 12.000, ofër 12.000 besati, unë jo në ofër, po më shofë që 12.000 dhe 10.000, e kemi një ushtri që prej 4.000 vetëve që janë aktiv, edhe 3.000 rezervista, që mujnë spoku për 20 ditë me mojtë kufin me Serbi. Mas 20 ditë, na kemi shumë rini, kemi luftarë, mosha luftarë të UÇK-s tonës, në mosha mesatare të tënve është dikun 42 vjetë. 42 vjetë, do kush për neve edhe në gjatë 7 vjetë, e kësha kapë një pushë për me dollë në dim, që s'ku mujtë me dollë në dim herën e porë. S'kemi po asonës me dollë në dim, për arqyës se Serbia në zunë në mëna në kretëve. Ato e problem. Tash kemi një stotë këtë tjetër. Për toks, është gati e njëta gjonë. Serbisë o këndosht këtë toks më janu shumë maherët. Jo veç këtë toks. Se Serbisë ka sëndosht më janu reprocititetë. Ate që ka vepronë Serbia me neve, me toblat kereve, me letërnjëftime, me kretë. Po pikrishtë të të është një qashtje që kjo është doshtë quëtë reciprocitet, ju toks. Sepse, po mirë, që është vendosë toks ki presion, ti e dini që ka qenë presion nga veja për me histo. E pa të bumë Moza Kusare dhe qeveria thosje. Dini, ju kujtojtë, ajo është ka ikë një mujë. Vlera Haradinaj qëndronë atë se ajo që ndroj gati i buni 2 muaj, edhe unë besoj që ajo nuk hecë shpejt. Unë shumë besoj te Haradinaj. Ka nisë vetëm, presidenti thotë që do të shurtohet heqja saj. Cili president? Presidenti Thaçi. Presidenti Thaçi është president, po nuk është kryetari i qeverisë. Qeveria i bën ato vendime, si bëj president. Ja, nuk ka qeverisë, zotin. Presidenti Thaçi nuk ka kurfar ingerenca në qeveri sa i përket çështës toksave, edhe çështës të tregtisë së këto fund. Thaçi është vendos nga zoti Kadri Veseli dhe Enver Hoxhaj. Propozimit tjera. Dhe zëne, këto janë ma shumë ploskula për naj periud parazedore. Hoxha ka qenë atë qeveri gjatë. Unë nuk unë po që ka prunë, Hoxha ka propozu në e naj toks. Edhe Kadri Veseli që dy mandatë, se unë po që ka prunë naj toks. Mëra mu Shardina i këtë ka posinim. Aja ka thonë optës. Kërë ka morë qeverin, ka thonë Serbia dhe të ketë reprocitet. Ose paritet, qështë du quje? Qëfar do të ndryshej politika e Kosovës në këto momente në kashi Evropës? E di që i kënësjani politikanë që këne bagash? Qëka të temë? Do me thonë, unë kam besim në Evropën, ma shumë kam besim shtetës e bashkumët Amerikës. Evropa në dajnesh, menjen bas luftës, ka dhënë donacionet moja, po ma vonë Evropa me një farmënyre ka fillu me nëru një sendrim. Në fajsoj neve për zëzion. Nuk morë në asë një përgjësi për vete, a ju e dini që derin vitin 2008 Kosova ka qenë një prektorat në i kombët bashkume,
E ma vonë ka qenë protektorati i Evropës. Në Kosovë kanë e operu këtë policia u Lexit, prokurorët e Evropës, gjykatat e Evropës. Unë nuk di cilë atë në rezultatet të tyre ndesat. E para, e dyta, unë ku mendu si një entuziast që ne vizat do të morën para gjithve. Për arsye se kemi qenë praktikisht nën diktatin e Evropës dhe botës. Po aja nuk u bo. Nuk u bo asë në mas 2008-ës. Në kohën kur u kërku demarkacioni ku finit më pranu me Molinezi, në vërti delimitimi, nuk ka qenë demarkacioni tash të fillon, Ramush Haradinaj e nëzore një dokument prej kryetarit Vojovicin që ose kujtohet, dokument që gjatë demarkacionit do të korrigjohet, eventualin që ose ka probleme, do të korrigjohet ajë kufi. Edhe shumë i besoj asoj, i besoj edhe malazesve, klojës së klojës e politike, sepse ata njës fjallës. Kjo klojës politike malazesve. Nuk e besoj që ata, në qatë kohë ata kanë qenë e kanë posë një problem, e kanë posë problem me opozitën sërbe mrena në parlament, po gjatë demarkacionit, unë shumë besoj që ajë teritori neve në qofë se eventualisht ka teritori që është nëmë në tynë që nuk në japën. Jo nuk në japën, por që nuk e demarkojnë aty ku do të mu demarku. Kështë shkullë një pytje personale nësë më lenë patës, pëse nuk u mortë me politikë? Nuk patë oferta, po? Jo, unë po të regojtë vërtetën. Do me thonë, unë e morë me politikë aktive dhe në vitin 2004, në kohën, jëmë kohën antari kryesisë, zadanësi kryesisë Partisë Social-Demokratë të Kosovës, në kryetare ka qenë Kaçkurin Ashari, ka orë dhe një mos pajtim në kuptimin e aleoncave mes partive, ajo zgjodhe njerë PDK-në, pas ajo zgjodhe AKD-në, unë nuk kemë kohën pras një aleoncë, se na gjithë mund kemi qenë në aleoncë me DDK-në edhe me Ibrahim Rugovë, qëllë në shmaj shumë, kam respekt shumë për punën e ti, për një punë cilën do shta është lider matë mëllaja që ka bëndë një lideret për Kosovën. Tash, ju mund të amërë një që shdojnë, po unë për ju them, këm posë kontaktet edhe në atë kohëmet e, në kohën kërë këmë dhe heqën në arse me kulturë në nivellë të Kosovës, i këmë njoftë aspiratat të cëndërimet e ti, edhe kërëtari shqësatë shkrimtarëve Ibrahim Rugova ka shku prej kabineteve tona. Jo pëse ka qenë antar i lidhës komunizme, po pëse ka qenë njeri që ka ditë, bisfidu edhe në gjaret më të rëzikshme që kemi posë shqësatë në shkrimtarë me grupin e sërbe, që kanë qenë pjesë e shqësatë në shkrimtarë e sërbisë, edhe një ndër ideatorët e platformës të Akademisë Shkencëve në Beogradit që ju dinit cilat jam e tu, dhe Rugova arriti me sensibilizu gjithë opinionin, jo vetë tonë në Kosovarë, po botë në orë se Kosova praktikisht ka identitetin e vetë. Edhe tash, ne s'kemi pas fatë me jetu pak ma gjatë, por ndryshe, përmbarësia Kosovës ka se dosh më shpolë në 2004-ën, po folë njerëzve tonë që nuk kanë në llogari shumë në drejtim, shkaktuan problemet jashtëzakonshme, ju e dini uvronë nën sërbë, nën më shqiptarë, shqiptarë shumë u plagocën, u djekën shpija të qaglavit, sërbë e tjera, edhe ajo e shtyni pak procesin, edhe Rugova vdetë 2006-ën, në më thonë 2008-ën, shkur 2008-ën, së falë përmërësia Kosovë. Ato të reaktivizonin politikë? A i një gatë shumë të bashkëpërën? Jo, jo, absolutisht, jo, pse. Por asyri se ondra eme ka qenë social-demokracia. Edhe unë shpresoj që, në vërtet, mendoj që lidhja e komunizme e Kosovës e Jugoslavisë, kur këmë punu në atë kohë, ka pas shumë elementet Partisë Social-Demokrate, përsho që nuk ka Partisë Social-Demokrate, sot. Kjo është parti e Shpenda Metit, është parti e vetëvendosis, a i ka morë namnat, numrat vetëvendosis, ka ble qatë parti pika qushe asharit, që une mendoj që nuk ka me posë në farë suksesi. Albin Kurti ka se ndosh me mërë, me ndryshu emnin, edhe me trashigu, jo partinën social-demokratës tonë që e kemi posë, po me trashigu emnin e
asoj partije, edhe bisedë që ku pas me tanë vitin 2017, dhe me thonë dikun ka funi 2017, mas aty në nxarëve që ka ndonë kuvend, unë Albin e ku njofë si student, e ku njofë edhe si shes gazeta më nërqin, edhe mendoj që e është një ndër lider në krahasim me moshën që e ka, me përvojnë e ti politike që e ka, një ndër lider ma prëmtuz Kosovë. Ndonë se une nuk jam as në atë parti, nuk mendoj me hinë as në parti, unë du me qenë njeri e cili du me kontribu për krijimin e shtetit, jo krijimin e partive. Zotë Arifi, kemi pyetjen e fundit, sigurisht vitin e ndjek për mes mediumit tonë, zhvillimet në viti. Kemi, do të dëshironi një mendim tonin për zhvillimet në viti. Qeverisjen e Zotit Haliti sigurisht e për cilë e ndjek. Dhe zjo, unë të tregojtë vërtetën, në me thonë, unë ka në egzohëm zë suksesin në vitin. Sëpare jam i vitinës, ose ma i kurat, edhe pse se Sovjet jetë në Prishtinë, e dyta kom shpijen së mirë, unë e vazhdimisht jam së mirë, dhe me thonë, që do mësë verës, edhe dim për verës, që do mësë vikendeve mësë flasme për atë punë, është dështë e vetëmja qeverinë Kosovë, cila gjatë gjithë soj qeverisje nuk ka pas asë një skandal, ekses malë për mu përmenë. Kështu, ka të zhvillime shkelqyshme, tash mundësit i ka shumë vogla, të limitume, ka një bashkëpunim të mirë me sadionin, me deputetve. Jo më interesum për atë punë, se une opozitën nuk e që mëjë si kundërstarë, opozitën që mëjë si partner në qeverisje, edhe ajo në qofë se që mëjë që ashtu, atëre nuk keme pas kur problem. Po në qofë se që mëjë në ata si janë meqë, atëre keme pas problem gjithmonë. Sepse praktikisht opozita është korrigjim i mirë e i pushtetet dhe i qeverive. Falënderit shumë. Falënderit dhe pion. Shikues të nderuar, falënderit për vëmendjen. Për fundi falënderojmë Studion Passion Design dhe kompaninë e prodhimit të frutave Biofruti. Ju përshëndesim dhe miru pafshim në debatet tjera.